Aksident tragjik në aksin Qafthan Librazhd. Autobusi përplaset me furgonin me pasagjer, humbi jetën një person. Një aksident me vdekje ka ndodhur në aksin rrugor Qafthan Librazhd në vendin e quajtur Guroria. Policia njoftoi se mjeti autobus me drejtues shtetasin PC 55 vjeç, banues në Prenjas, është përplasur me mjetin furgon me drejtues shtetasin që bë rreth 60 vjeç, banues në Prenjas. Sipas aksidentit ka humbur jetën drejtuesi i furgonit, shtetasi që bë, si dhe janë plagosur 4 shtetasi që ishin pasagjer në mjetin autobus dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Në datë 31/10/2021 rreth orës 14:35 në aksin rrugor Qafthan Librazhd në vendin e quajtur Guroria, mjeti autobus me drejtues shtetasin PC 55 vjeç, banues në Prenjas, është përplasur me mjetin furgon me drejtues shtetasin që bë rreth 60 vjeç, banues në Prenjas. Sipas aksidentit ka humbur jetën drejtuesi i furgonit, shtetasi që bë, si dhe janë plagosur 4 shtetas që ishin pasagjer në mjetin autobus dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për zbardhjen e shkakut të aksidentit, njofton policia.